Ideologjitë apo krizat që kanë mundësi do të me godit shoqërinë, po flas në mënyrë specifike rininë, janë të shumta. Me plot kuptimin e fjalës janë të shumta, po mundohemi një ose dy do të me i përmend. Mesin e tyre është që më thonë, idol apo kriza apo sfida ndoshta më e madhe e dyshimeve, ose për shembull do të kriza e epsheve, ose kriza kulturore kështu me radhë. Shiko, a ke të drejtë me mendu i pari i cili e mban do të flamurin dhe i ditën e llogarisë, ai i cili do të e ka luftu të vërtetën, e ka luftu do të çmon të mirën, e ka luftu ajo që është njerëzore cili është, sipas Kur'anit të Madhërishëm. Është Firauni. Kush vjen do të pasandej? Vjen do të prap do të miku i tij që ka ecë në rrugën e tij, është Nemrudi. Dhe shumë interesant tash nëse e kqyrim do të Kur'anin e Madhërishëm, tek Musa alayhis salam, dialogu që është bërë do të mes Musës alayhis salam dhe Harunit dhe Firaunit. E ka bërë do një pyetje shumë të çuditshme, Firauni ka thënë kështu: "Faman rabbukuma ya Musa?" Cili është Zoti i juve o Musa? Ka qenë të dy, edhe Haruni edhe Musa alayhis salam. Çfarë përgjigje i ka dhënë do të Musa alayhis salam? Kale, ka thënë Musa, Rabbi alladhi, kale Rabbi alladhi khalaqa kulla shay, Zoti im është ai i cili ka krijuar çdo gjë, thumma hada, pasandaj do të është ai i cili e ka udhëzuar me udhëzim dhe dijen e tij do të absolute. Zoti im është ai i cili e ka krijuar do të njeriun prej një qelize që është e pashdyzuar, madhësia e saj është një e njëqindta pjesë e milimetrit, me syrin e thjeshtë s'mundet asnjëherë m'u pa, dhe pasandaj e ka bërë një krijesë madhështore, krijesën më të bukur që ka krijuar Krijuesi i Madhërishëm dhe krijesën më komplete. Zoti im është ai i cili ka krijuar do planetin blu me të gjitha oqeanet dhe detrat, me të gjitha botën bimore dhe shtazore dhe të ngurtë, dhe pasandaj do e ka udhëzuar, edhe e ka do një ekuilibër që e mahnit do njeriun, e mahnit mendjen më të ndriçuar. Zoti im, qala rabbi alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Zoti im është ai i cili ka krijuar çdo gjë, pasandaj ka udhëzuar si Zoti im është ai i cili e ka krijuar sistemin diellor dhe prej se është krijuar me precizitetin më të çuditshëm lëviz deri për e ka shku do Zoti i Madhërishëm. Zoti im është ai i cili e ka krijuar do galaktikën e qumështit dhe ka krijuar me miliarda galaktika të tjera.